Dimë sekretari për çështjet europiane dhe euroaziatike, James O'Brien, nis sot një vizit në Bosnjë-Hercegovinë. Vizita e tij do të theksojë, siç bën të ditur Departamenti i Shtetit, partneritetin e fortë mes Shteteve të Bashkuara dhe Bosnjë-Hercegovinës dhe do të riafirmojë Shtetet e Bashkuara mbështetjen për suverenitetin, integritetin territorial dhe karakterin multietnik të vendit. Ndërsa në Sarajevë, dimë sekretari O'Brien do të takohet me zyrtarë të lartë të qeverisë për të vizuar se institucionet funksionale, efikase dhe të përgjeshme demokratike në të gjitha nivellet e qeverisjes janë thelbësore për një të ardhme më të mirë për të gjithë qytetarët, si në Federatën e Bosnjë-Hercegovinës, ashtu edhe në Republikën Srpska. Ndihmës sekretari O'Brien do të takohet gjithashtu me përfaqësuesin e lartë për Bosnjë-Hercegovinën, Christian Schmidt, dhe do të mbajë një fjalim kryesor mbi prioritetet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rajon në Universitetin e Sarajevës.